Dhe pikërisht ky respekt, ky besim, ky prestigj na bën sot që të jemi vendi që do të mikpres liderët e 44 shteteve europiane, nga Britania e Madhe deri në Ukrainë, apo nga Suedia dhe Norvegjia deri në Turqi. Vitin e ardhshëm në samitin e Komunitetit Politik Europian. Dhe po ashtu, ky respekt, ky besim, ky prestigj dhe roli i një tjetër ambasadori që e sjell këtu si një shembull, jo për ta veçuar nga tjerët, po për të rinovizuar se sa e rëndësishme është për ne, që jemi një vend i vogël, që të përfaqësohemi me volumin maksimal të ambicies, por edhe të aftësisë për të qenë respektueshëm. Gjë që na jep mundësinë të jemi mikpritës të samitit të NATO-s në vitin 2027. Gjëra këto që ju e dini më mirë se unë, sepse një pjesë e ju e ka një eksperiencë shumë të gjatë në detyrën që kryeni, asë nuk mund të imaginoheshin deri disa vite më parë. Që Shqipëria të bëhe një pikë referimi dhe që Shqipërisë t'i besoheshin të tilla role. Dhe aq shumë ka ndryshuar në këtë aspekt raporti i botës me ne, sa që po bëhet natyrshëm edhe jo e lehtë për t'i numëruar të gjitha, sepse mund pa dashje të harroja që në ndërkohë kemi pasur edhe kryesimin e OSBE-s, ku fal një tjetër ambasadori që sot është ministri juaj i jashtëm dhe jo rastësisht është kërkuar nga një pjesë e madhe e vendeve të OSBE-s për të kandiduar për rolin e sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s, ne kemi pasur një tjetër mundësi të shfrytëzuar, besoj unë, në mënyrë më të mirë, ku përsëri kemi ushqyer respekt, besim dhe kemi rritur prestigjin e vendit tonë. Duhet të them që pa humbur në fjalë dhe në një retorik të rastit, janë tre pika të rëndësishme që na kanë ndihmuar të arrim deri këtu dhe që do të na ndihmojnë të shkojmë shumë më tutje. Spari është krijimi i një vedije të re në përfaqësimin dhe në mbrojtjen e interesave tona kombëtare. Jo se më parë të tjerët apo shumë kush ndër ju që ka shërbyer në mënyrë krejtësisht profesionale dhe apolitike në fushën e marrëdhënieve tona ndërkombëtare, nuk ka qenë i vetëdijshëm për përfaqësimin dhe mbrojtjen e interesave kombëtare. Por jo rastësisht e theksova një vetëdije e re. Mjafton të jesh i vetëdijshëm kur flet me vete apo kur flet për vete, por ka shumë rëndësi të jesh i vetëdijshëm për këtë përfaqësim dhe për këto interesa kur flet me të tjerët. Dhe këtu vi tek pyetja, tek pika tjetër, tek vullneti dhe angazhimi i plot për të rritur kujdesin për shqiptarët jashtë vendit. Ka shumë për të bërë në këtë drejtim, por shumë gjëra kanë ndryshuar në aspektin e marrëdhënieve të shqiptarëve jashtë vendit me
ambasadat dhe konsulatat tona dhe në tërsi me shërbimet konsulore, si dhe përforcimin aliancave strategjike dhe misive tradicionale. Aliancat tona strategjike janë të qarta si drita e diellit, misit tona tradicionale janë po ashtu të njohura, dhe së treti, ne jemi profilizuar dhe do të vazhdojmë të forcojmë profilin e partnerëve të padyshimt dhe miqve të palëkundur. Dhe natyrisht, duke qenë këtu në këtë pjesë të Evropës që ka një trashëgimi jo të lehtë lëmshit të marrëdhënieve, të historive, të interesave, nuk është gjithmonë e lehtë, pasi fjala vjen, ne jemi miq tradicional të Turqisë dhe të Greqisë, sa për të sjellë një shembull. Dhe për ne, këto janë dy miqësi shumë të rëndësishme. Por në të njëjtën kohë, për ne, është e shkruar e zeza mbi të bardhë qysh në kryetherës në programin tonë qeverisës dhe është bërë pjesë e rendit ditës politikës sonë tjashme, qoftë Turqia, qoftë Greqia, së bashku me Italinë, janë partnerët tanë strategjikë. Ne jemi një vend i vogël, dhe vetdia e përmasës është shumë e rëndësishme për të ruajtur modestinë, por njëkohësisht edhe për të kuptuar në vazhdimësi domosdoshmërinë jetike që ne duhet të rritemi dhe duhet të fuqizohemi si shtet, por edhe si komunë.